Festa e gëzuar dhe plot dritë e Krishtlindjes vjen si rrezë shpresë, ngushëllimi dhe paqe. Duhet ta shpallim me gëzim këtë lajm të mirë, e të dëshmojmë me zell dhe pa u lodhur se tashmë Perëndia banon ndër ne. Është detyra e çdo të krishtere ta përhap e ta bashkëndajë këtë dritë me të gjithë botën, sepse vetëm duke e ndarë atë me të tjerët, drita mund të mbahet dhe të rritet. Përndryshe, ajo do të errësohet dhe përfundimisht do të zhduket. Tani më shumë se kurrë, bota ka nevojë për dritën e Krishtit. Është nevojshme sepse një jetë pa praninë e Zotit bëhet e mjerueshme. Duke u kthyer në një jetë pa dashuri, pa gëzim, pa dritë, një jetë në errësirë. Vetëm prania e Tij mund të ndriçojë zemrat dhe shpirtrat tanë, e mund të japë jetës sonë dritë e gëzim. Ai është drita në errësirën tonë dhe mësimi i Tij, thot psalmisti, është një llampë për udhëtimin tonë në këtë jetë. Të dashur vëllezër dhe motra, për të festuar shpirtërisht lindjen e Krishtit, le të kujdesemi gjatë këtyre ditëve festive të përjetojmë më thellë shenjtërinë dhe madhështinë e kësaj dhurate hyjnore. Këtë mund të realizojmë duke pastruar zemrën tonë nga çdo likësi, e duke e mbushur atë me dashuri dhe përulësi ndaj të gjithë njerëzve, sidomos ndaj atyre që janë në nevojë, në varfëri, në sëmundje, në dëshpërim dhe në vetmi. Vetë Zoti identifikon veten e Tij me njerëzit në nevojë, duke na thënë: sepse pata uri e më dha të ha, pata eti e më dha të pi, i huaj isha e më morët brenda, i zhveshur e më veshët, u sëmura dhe erdhët të më shihni, isha në burg dhe erdhët tek unë. Me të vërtet po ju them juve, gjithsa i bët njerit për këtyre vëllezërve të mi të vegjël, ma keni bërë mua. Vetëm duke bërë këto, Krishtlindja do të ketë një kuptim të vërtet, dhe gjithçka tek ne do të ndriçohet nga fjala e bërë mish. Gëzuar Krishtlindjen dhe për shumë vjet.